Një herë, një kohë, të nderuar miqtë e mi, na jeton të një mbret i cili na kishte fri nga vdekja dhe jeta e varrit. Para se të vdiste, lë një amanet. Ditën që do të vdes, personi që do të varroset me mua dhe do të kaloj natën e parë të varrit me mua, do të përfetoj gjysmën e pasurisime. Askush nuk guxoi ta pranonte këtë ofertë dhe të varrosej me mbretin në varr. Një hamal i varfër, duke menduar se nuk po humbiste asgjë pasi kishte vetëm një fije peri, dhe me mendimin se do të bëhej i pasur, pranoi të shoqëronte mbretin në natën e parë të varrit. Pasi varrosën të dy, vinë ëngjëjt për ta marrë mbretin në llogari. Shohin në varr dy persona, një të gjallë dhe një të vdekur. Sido që të jetë, i vdekuri do të jetë këtu, le të marrim në llogari të gjallin, than ëngjët, dhe filluan ta merrnin në llogari hamallin vetëm për atë fije peri që kishte, që posedonte. Ku e more perin? Përse e more? Si e përdore perin dhe ku e përdore? Kjo llogari zgjati deri në mëngjes. Dhe pasi doli drita e diellit, hamalli doli nga varri dhe i tha se ti tashmë ke përfituar gjysmën e pasurisë së mbretit. Hamalli u përgjigj: "Aman, aman, nuk dua asgjë dhe le t'ju mbes juve ajo pasuri. Unë, për një fije peri, kam dhënë llogari gjatë gjithë natës. E si mund të japun llogari për gjithat pasuri?"